Çeli negociata shpor, situata vazhdon të jetë dramatike sa i takon zhvillimeve politike, ndryshimet njashme kushtetuese dhe korrupsioni. Agim Nesho është ambasadori i njohur që s'ka nevojë për prezantim, por që mbi gjitha duhet na shpjegojë në fakt se çfarë do të thotë kjo lloj deklarate e raportit të zonjës Santos. Mirëmëngjes zotë Nesho. Përshëndetje. Kënaqësi t'jam me ju. Atëherë besoj dëgjuat edhe materialin e përgatitur nga kolegët tanë të redaksisë, por gjithashtu edhe ditën e djeshme keni parë ato deklarata. Çfarë do thotë pikërisht? A është momenti për të hapur shampanjën e gjashtë në radhë apo thjesht do të heqim dorë nga shampanja? Ne sigurisht e përdorim shampanjën, kemi disa vjet që e kemi shijuar atë, paqense kishim plotësuar kriteret kryesore për të futur në bashkimin e Europian, po kjo është brenda saj propagandës që ka mbështjell gjithë veprimtarinë e qeverisë sonë. Në këtë rast kryefjala duhet të jetë vetëm një gjë, rroft Ukraina, rroft situata geopolitike dhe kërcënimi revanshist i Rusisë që po prek gjithë arkitekturën e sigurisë europiane. Ne mund të jemi nga vendet e vetme dhe të pakta në bashkimin e Europian që Parlamenti Europian ka patur një rezolut për kushtet që duhet plotësoj Shqipëria në përfutjen dhe hapjen e negociatave si vënd kandidat. Nuk ka ndodhur kjo, ne kemi qënë prezent në parlamentet e vëndeve kryesore si në Bundestag e tjera. Me një fjalë, po të shikosh edhe të gjitha ato kërkesat që në mënyrë të vijushme vazhdojnë, tregojnë që shtetit drejtës demokracia funksionale në Shqipëri nuk vepron. Problematika është shumë e gjerë, por fati jon i madh, fat për shqiptarët, jo për një qeveri e cila nuk ka dëshirën dhe vullnetin politik për ta futur vendin në bashkimin evropian, vazhdon në rrugën e saj të një demokracie të kapur jo liberale, por situata politike ndërkombëtare do ta bëjë të mundur që edhe Shqipëria, Maqedonia e Veriut si dhe gjithë vendet e tjera të Ballkanit të kenë një shpejtësi tjetër për të integruar në bashkimin e Europian. Ka një filozofi duke mbyllur dhe filozofia e vetme është që në qovë se lë apsira boshe të zeza, vëndet e tjera jashtë Europiane të cilat kanë interesa për rritjen e influencave tyre në Ballkanin Perëndimor, do t'i zënë këto apsira. Zoti Nesho, në fakt edhe dje u sugjerua nga raportusja Santos futja e Shqipërisë në bashkimin, çelja e negociatave Shqipëri-Bashkim Evropian, ndërkohë ju bashkëngjit kësaj edhe le të themi vandaku i problemeve të mëdha. Të njëjtat probleme që kanë nxjerrë në pah edhe Transparency International, çështjet e korrupsionit endemik, çështjet e problemet me drejtësinë mediat e tjerë, por në një intervistë me Die Welt, dje kryeministri i Shqipërisë deklaroi që nuk i beson këtyre raporteve. Në këtë kënd vështrim, pra, le të themi mosparja e këtyre problemeve nga ana e Zotit Trama, sa e bën të mundur perspektivën e afërt europiane të Shqipërisë, sepse besoj se të njëjtin qëndrim do mbajë edhe ndaj vërejtjeve të djeshme të zonjës Santo. Sigurisht zoti Rama nuk pranon asnjë gjë, kur është në interes të tij thotë që kemi arritur suksese të jashtëzakonshme. Nëse janë kritik raportet dhe sot raportet kryesore mbi të cilat vendoset vendimarrja e qendrave kryesore të politikës perëndimore si Brukseli, Washingtoni janë kritike dhe janë më kritike sa ne nuk plotësojmë kriteret jo për të futur në bashkimin evropian, po as në bashkimin e vendeve afrikane. Besoj se shumë vende afrikane janë më mirë se sa ne të rejtuara në këto organizata kryesore botërore mbi të cilat mbështetet vendimarrja. Megjithatë zoti Rama e ka këtë politikën e tij të justifikimit, më duket se ai rrugën e tij e ka gjetur, nuk kërkon që të futet në bashkimin evropian, sepse bashkimi evropian ka të tjera standarde, vlera, principe për cilat një ditë do t'japi llogari, është tjetër standard jetese, tjetër vëmendje që do të ketë familja ndaj Shqipërisë dhe këto probleme që neve na shoqërojnë dhe kryesoria që është klientelizmi dhe një korrupsion galopanti pa mendushëm, dhe një rast po ju them vetëm inceneratorët, do janë skandale që mund të që janë bomba me sahat, që jo vetëm mund të
të qelbin si shkan qelbur Shqiprin, por mund të qojnë influencën e tyre edhe në bashkimin e Europian. E kjo është e para. Së dyti është që gjithmonë Zoti Rama nuk ka dashur që ta fusi Shqiprin në bashkimin e Europian, sepse logaridhënia e mteshme e qeverisë ti sigurisht do tjetë një nga problemet kryesore. Dhe së dyti, Shqipëria do të ketë të tjera standarde pune, dhe së treti që është më e rëndësishmja, është që po u fute në bashkimin e Europian me ndryshimet që ka bërë Franca para disa vjetëve, procesi, do më thënë, nuk përfundon këtu, mund të ndërpritet procesi në çdo moment që shikohet që vendi nuk po arrin rezultatet e duhura për të integruar në familjen e Europianë. Dhe kjo do të ishte shumë më e keqe për arsye sepse krijoheshin shpresa të kota te populli shqiptar. Zotë Lesho, le të kalojmë tek një çështje që është në fakt më afër fushës suaj të ekspertizës. Nëse kemi parasysh kriteret e ndryshuara, duket sikur është kryeministri Rama apo qeveria ajo që nuk do të integrohet në Bashkimin Evropian, ndërsa është integrimi evropian ai dhe interesi i faktorit shqiptar në Ballkan që ka interes të përbashkët për të përfshirë. Pra kemi Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë, por dhe Kosova që duket se i ka futur spesin dhe tani më po i kalon procedurat nga Këshilli i Evropës etj. Për një integrim të shpejtë në dritën e asaj që ju e konsideruat fal konfliktit ruso-ukrainas. E para çfarë ndodh me Ballkanin e hapur në momentin që shqiptarët bashkohen në çadrën europiane, e dyta çfarë do thot për faktorin shqiptar pikërisht një bashkim i tillë se kemi parasysh 30% zyrtarisht e Maqedonisë së Veriut, 100% 98% e Kosovës dhe 100% e Shqipërisë sa i takon faktorit shqiptar. Pyetjet tuaja janë të drejta për arsye sepse këtu ka një nonsens. Një diçka që nuk shkon, për arsye sepse Ballkani i Hapur është një alternativë që largon Shqipërinë dhe vendet e tjera të Ballkanit nga perspektiva europiane. Prandaj vendet kryesore të Bashkimit Evropian, si Gjermania, nuk e pranojnë këtë alternativë, pavarësisht se udhëheqësit e tre vendeve të Ballkanit perëndimor në mënyrë të dëshpërueshme për disa vjet po bëjnë një fushat që nuk po arrin asnjë rezultat. Pse? Për arsye sepse një Ballkan i hapur, siç pretendon Zoti Rama ose Zoti Vuçi, që është komplementar me integrimin evropian, nuk mund të jetë i tillë, për arsye sepse përbën një hapësirë të tregut të lirë dhe të katër hapësirave të lira, siç pretendojnë nga udhëheqësit e Ballkanit të hapur, të cilat nuk përputhen me atë konceptin kryesor dhe mënyrën e funksionimit të bashkimit evropian. E para njëherë nuk mund kemi një Ballkan të hapur në një rajon ku shtetet e caktuara përjashtohen prej tij. Nuk mund kemi së dyti një Ballkan të hapur kur çështjet e sigurisë, duke patur një Serbi e cila projekton të njëjtat vlera dhe është një vend satelit si Rusia, për patur në zëmër të Evropës, të kjo përbën një risk të madh. Së treti, nuk mund kemi një treg të lirë kur Serbia nga një anë kërkon që të futet në Bashkimin Evropian, nga ana tjetër është pjesëtare e tregut të lirë euroaziatik të Rusisë. Prandaj janë disa kushte të tjera që tregojnë që kjo iniciativë ka qenë një iniciativë e këtyre liderëve autoritar, të cilët të mbietonin në kaosin ose në mos vendimarrjen e Europës për problemet e saj, të euroskepticizmit, të problemeve kryesore që ka Europa e Bashkuar në këtë moment të caktuara, për të shtrirë dhe mbajtur pushtetin e tyre në një mënyrë pa limit. Kjo është Ballkani i Hapur, dhe nga ana tjetër Ballkani i Hapur është një iniciativë e cila në fund të fundit kërkon dominimin e Serbisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, si një kusht që Serbia të mund të paqëndrohet me vendet e tjera në Ballkanin Perëndimor. Domethënë, kjo është një iniciativë shumë artificiale. Sigurisht ka disa përkras, sepse përkrahjen për këtë iniciativë e bëjnë edhe firmat dhe individët e tjerë lobus. Ka shumë perëndimor të cilët mendojnë
që duhet i dhënë diçka Serbisë dhe Vučićit për ta tërhequr nga perëndimi, gjë që ka treguar që kjo nuk reflekton atë realitetin që ndodh në Ballkan. Serbia dhe udhëheqja e saj vazhdon në një linjë të një nacionalizmi që ka tiparet e një revanshizmi rus. Kemi parë konfliktet që kanë ndodhur në mënyrë të herpasershme gjatë gjithë viteve në vijim në kufirin me Kosovën, duke filluar që nga dërgimi i trenit rus me parulla që Kosova është Serbi e deri në provokimet gjatë konfliktit që ishte për çështjet e targave, konfliktit të fundit, dhe shikojmë disa lider ballkanik të cilët në mënyrë pragmatiste, sidomos zoti Rama, në kushtet më të mira për të mos e fajsuar atë, mbyll gojën edhe justifikon të gjitha politikat nacionaliste të Vučićit. Prandaj unë mendoj që po? Jo, pikrisht në këtë kuadër, pra të qëndrimit të zotit Rama ndaj Vučićit dhe Ballkanit të hapur, dia i deklaroi kryeministri shqiptar që Serbia në fakt po e ndryshon qëndrimin e saj dhe nuk është e orientuar më drejt Rusisë, duket sikur kryeministri mat pulsin çdo centimetër largimi të Serbisë nga ana e Rusisë për ndonjë manevër politike që bën Vučić në këtë situatë. Në këtë kuadër, kur duket se kryeministri shqiptar është shumë i vendosur në fakt, përsa ai do të jetë në pushtet që ta realizojë Ballkanin e hapur, perspektiva, edhe një herë po e përsëris pyetjen e bashkimit të Shqipërisë, e futjes së bashkimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sa e afërt është, sepse qardhazi qeveria shqiptare duke që nuk e ka atë drejtim më. Sidomos zoti Rama, zoti Rama e kërkon këtë iniciativë për të përfituar në atë ndarje dhe përfitim që mund të ketë me Vučićin për ta dominuar Ballkanin në mënyrën e tyre, po jo në mënyrën europiane, jo sipas interesave që ka populli shqiptar. A do të prekin këtë perspektivë në këto momente? Unë nuk mendoj që mund ta prekin. Ballkani i hapur që nga fillimi i konfliktit në Ukrainë është hedhur në koshin e plerave, bëhet në mënyrë dhe me shiringa për ta mbajtur në këmbë, për të thënë që ne nuk jemi të dështuar, se po të shikosh gjithë politika jashtme e zotit Rama ka dështuar në të gjitha segmentet dhe vizionin e saj. Në këtë mënyrë është iniciativa e fundit që ai përpiqet me çdo mënyrë që ta mbajë, por perspektiva europiane bie në kontradikt me Ballkanin e hapur. Për gjithë ato arsye që ne i thamë, nuk mund të ketë një perspektivë europiane, në qoftë se nuk analizohet ashtu siç vetë vendet e Bashkimit Evropian e kanë thënë nëpërmjet një procesi të ndërmjetshëm që është iniciativa e Berlinit, ku respektohen të gjithë liritë kryesore të lëvizjes, dhe në këtë kuptim kjo do të para përgatit të gjitha kushtet dhe standardet për ne për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Prandaj mendoj që janë dy proceste të kundërta. Nuk ka nevojë kur hapen negociata si vend kandidat që këtë ta mbash si një alternativë për qëllimet politike të leadershipit të Ballkanit. Kush janë idetë e Vučićit dhe të Ramës? Janë ide të cilat të krijojnë një hapësirë të pavarur, siç është baza e politikës së jashtme e Serbisë, që të mos jetë e angazhuar as me Perëndimin, as me Lindjen dhe me Kinën. Në këtë kuptim, ta mbajnë një vend në thonjza të pa angazhuar, ku ata mund të vazhdojnë lojën e tyre në pambarim. Këto janë ide. Megjithatë, zoti Nesho, një pyetje të fundit, duket sikur një koment më tepër do kisha nevojë nga ana juaj. Duket sikur po luan një lojë zoti Rama dhe po ha një kafshat që është pak më e madhe se goja e tij, edhe pse fuqia e jashtëzakonshme lokale i ka ardhur nga ndërkombëtarët, duket sikur në një lojë të tillë, në një moment të tillë kur nuk ka vend për shaka dhe për ambiguitete, edhe fundi mund të vi pikërisht nga të njëjtët ndërkombëtarë. Edhe mund të vi, po ka një logjik që ne nuk e kemi. Ne këto proceste duhet i vlerësoj populli. Po këtu kemi një qeveri që është në rjesht. Këtu kemi një parlament që nuk guxon të diskutojë edhe kur janë
kanë të bëjnë me interesat kombëtare dhe shikon se si i vë ai në rjesht të gjithë. Tu kemi një shtet të personalizuar nga Zoti Rama dhe këto janë problemet e funksionimit të shtetit ligjor që ai po përfiton. Dhe po të shikojmë, ju me shumë të drejtë thoni që tu duhet ketë një fund, edhe fundi është duhet vinte me kohë, por nuk ka ardhur për arsye sepse shteti shqiptar është jo vetëm i kapur, po edhe i personalizuar nga një njeri. Prandaj, ne në fillim të erës, prandaj e thash, është fati jonë i madh i shqiptarve që në këto momente Bashkimi Evropian merr një vendim gjeopolitik. Dhe ky vendim gjeopolitik sigurisht ka një forcë shumë të madhe sepse forca projektohet jo vetëm nga Bashkimi Evropian, po edhe nga gjithë bashkimi i Perëndimit ndaj mundësisë së fillimit të një lufte botërore nga revanshizmi i Rusisë. Domethënë, në këtë kuptim ky është momenti shumë i mirë, por nga ana tjetër këto duhet ketë edhe një reflektim të brendshëm të qytetarëve shqiptar, të shikojnë që këto proceset e integrimit evropian nuk janë të dhëna per grandit, që i thonë që e merë edhe do na japin të tjerë, duhet luftojnë vetë, prandaj duhet opozita të jetë sa më e fort, njerëzit të kontestojnë, jo të më mire me kritika që nuk kemi këtë apo jo, opozita bëhet në bazë të ideve dhe atje ku po shkon vendi jonë. Prandaj, momenti kryesor që ne duhet fokusohemi është të mblidhemi të gjithë rreth opozitës dhe të shikojmë atë që riskon më tepër të ardhmen evropiane perëndimore të vendit tonë. Kjo është çështja kryesore dhe t'i lëmë ato diskutimet filozofike, jo nuk janë të fortë, nuk po bëjnë këtë gjë për arsye sepse ujku po jap gjitha. Zoti Rama po përpiqet dhe po bën si doj sikur e ka një çiflik. Pandaj është sultani vogël i Ballkanit, pandaj ne falenderojmë Evropën që nuk ka hequr vëmendjen, sepse po mos e ishte kjo vëmendje dhe po mos ishte çështjet në Ukrainë, ne do të ishim diku si një sultanat i vogël rrotull Turqisë, vetëm për të bubruar edhe për të shpërtuar ato financat që kemi mbledhur nga rjepja e popullit. Zotëreshë, faleminderit. Ishte kënaqësi që kishim këtë mëngjes, ditën e mbarë. Faleminderit ju. Përshëndesim ambasadorin